për shumë prej atyre që nuk e din, Justin Godard ishte një deputet francez, njërë prej atyre që mbrojti çështjen shqiptare që prej fillimeve. Ai ka vizituar Shqipërinë në vitet 20 dhe për herë të fundit në Mosgaboj në vitin 1953, duke mbetur një nga mbështetësit më të mëdhej të çështjes shqiptare. Në fakt, jo në vitet 20, e ka vizituar që gjatë viteve të luftës parë botërore, kur sidomos regjimentet franceze që mbronin pjesën juglindore të Shqipërisë. Mbeti deputet për një periudhë shumë të gjatë dhe njëkohësisht një mbrojtës në Asamblenë franceze të çështjes shqiptare. Nuk e di kur e ka marrë emrin Justin Godard rruga. Mbas viteve 20. Mbas viteve 20. Mbas viteve 20. Ka shumë rrugë në Shqipëri që quhen Justin Godard, po, fakt janë 5 ose 7, mos gaboj. Ky avokat dhe politikan, siç e thatë edhe juve, ka vizituar që në Vlorën që në luftë në 1915, në fillimet e luftës së parë. Në luftën e parë botërore. Dhe ka ardhur 3 herë. Edhe e fundit është ajo mbas viteve 45. 53 mos gaboj, ka qenë në një vizitë. Po, në Vlorë, një vizitë të shkurtër. Dhe ka lënë dokumenta të jashtëzakonshme, sidomos ditaret e tij për vizitën në Shqipëri. Që kur e shikon, duket sikur Shqipëria ka mbetur aty ku ka qenë. Edhe në parlamentin francez ka mbetur zënë. Ka mbrojtur shumë, ka punuar me kryeministrin, me shumë. Ansambli rrugës Justin Godard, monument kulture, mbrojtje nga shteti. Monument kulture kategorisë parë? Rruga po. Pa kamera mund ta kapi kështu, është një nga rrugët më të bukura që ekziston në Shqipëri. Edhe Shkodra ka rrugë të tilla të mrekullueshme, por kjo ndoshta është nga më të bukurat. Po flisim edhe një herë për rrugën. Pra është krijuar në fund të 1700-s, apo si zonë urbane, po themi. Dhe pastaj e ka marrë shkëlqimin e saj në fillim të shekullit 20. Po. Pra forma e sotme është kryesisht 100 e pak vjeçare. 100 e disa vjeçare dhe këtu ja ka një miks midis arkitekturës më të hershme me arkitekturën e viteve 1920, 1915. Janë bërë disa shtesa. Janë bërë disa shtesa. Disa shtesa. Kanë qenë godina pra, dukatë. Nuk trashëgohet në gjë nga arkitektura osmane tipike. Jo, drejt për drejt jo, sepse ka një ndërthurje. Ndërthurja sepse emigrimi vet njerëzit drejt perëndimit të Italisë e tjera sollën ato mendime, ato arkitekturë që ata kishin parë. Dhe atë e zbatuan. Italia ishte e rëndësishme për Vlorën, edhe historikisht, edhe para dhe shumë godina kanë venecianët fillimisht dhe më pas italianët, po. Dhe shumë godina kanë material të ardhur nga Italia, tulla, edhe materiale, po, edhe përdorimi i materialeve. Materialet që kanë janë është ndërtuar godina ka ardhur që andaj. Dhe muzeu dhe bashkia sot e Vlorës, ish konsullata italiane, ka elemente origjinale. Ja, këtu që nga shumë i bukur kjo, sa i bukur që nga. Antik hotel, që nga duke punuar. Po, s'ka rëndësi, po do të kthej. Është duke u bërë. Kjo është shtëpia e Marigos. Po, shtëpia e Marigos. Është vërtet historia e Marigos, ka shumë debate për një vajzë korçare dhe bashorti korçar të vendosur në Vlorë dhe vari sa i ndodhe sot në manastirin e Zvërnecit. Është një godinë interesante me një korridor të ngushtë dhe ka shëmbyer pjesën e pasme, ka shëmbyer si vend edhe për mësim për vajzat e Vlorës, jep edhe mësim po vetëm qendistarin edhe ato elemente të tjera që bënte me vajzat dhe me gratë. Ka një histori që skuptohet, i bëri thekët. Thekët flamurit, të ditën e shpallës pavarësisë i bëri thekët flamurit. Disa hipoteza, por po ka hipotezat e flamurit janë të shumta, një që vjen nga usoll nga bashkësia e Rumanisë, një tjetër që u dha nga Alardo Kastrioti. Janë disa hipoteza. Janë disa hipoteza fakt. Dhe për fatas nuk e kemi ruajtur flamurin e parë që umbri. Faktikisht edhe aktin e pavarësisë dhe flamurin.